te për ide në integrimit? Of, menej që duhet unë shpaku e shë situatën jo ka që um, thjeshtë që shë përshkruajnë um, edhe në qeveria e fatkecisht edhe edhe opozita. Um, Mendoj që është te përmenancime e kuptu, që dialogu i udhequr nga bashkimi evropian uh, është uh, i dështum prej momentit kur këta ka ndalë prej uhrit pa një dokument uh, të obligueshëm dhe pa një plan të qartë zbatimi me këtë iden e kons ambiguitetit konstruktiv i cilin a ka përcjel prej kohës e ditat ahiret e deri rritash. Në ideja i është e pikrit që me këtë marveshje të qartësohet gjithë shka. Gjithë shka. Por duke dasht me, me rujt fëtyr, ndërkomtarët e sidomos në Lajçak dhe kanë qenë të gatshëm që si duket pranojnë për sëri një dakordim gojor e, në një format të ambiguitetit madhë. Dhe me njerë mas asoj dite, kini pas një, si me thonë, exaltim të faktorin tërkomtar, me idinë që kemi jetës tash për para, e kemi bojnë një kapercet, dhe në takimet e radhës, mund të flasim për aneksim pak më detajisht. Dhe kjo ka qenë situatë oportune për dy pallet negocuse, për motive arsye tjera politike. Për Sërbin, për të vazhduar me këtë idinë që të qëndruarit në dialog, është e mjaftushme për të projektuar vetën si faktor stabiliteti dhe faktor me cilin mund të negocaj, e pra kështu të maj këtë koketimin me rusi gjallë, pra të jetë palj me dyatë, edhe me përendimin edhe me rusi. Për Zotin Kurti një, një pozicion i mirë për të shtyrë edhe më tej edhe më largë idhen e diskutimit të asociacionit me idhen që, si që kam thënë disa herë, Kurti është politikan i konfliktit, Kurti ndërton situata dhe rëthana të reja në fërkime. Kështu e ka ndërtu karire e vetë politike dhe kështu... Këtë të dë... shojmë edhe këto ditë. O, po, e kemi pa <coughs> shpesh. Më së temë vetë edhe këto ditë, e, e kemi pa shpesh dhe kam thën, ta e kam thënë. Tash e dy vjetë e gjysë e thëmë që Kurti është politikan fërkime i fërkimeve i konfliktit. Sepse besën që në fërkim, si që në thotë fizika, ka shkëndi. Pra, kur dy trupat fortë fërkohën, ka shkëndi. Kjo shkëndi mund të kri me këtë situatë të rethanë tre. Dhe shkëndia është ka këta naturisht flakën dhe shpim flakë. Tha... O thotë ambasadori Hovenier. Ambasadori. Dhe ndështë edhe me drejtë. Por për që ka një rethanë tre, ka. A është e favërshme, koha do të regoj. A do të humbim si vend shumë, koha do të regoj dhe përgjëtësin e merë aji i cili e ka lujtë këtë letër. Edhe ne, si qëtetarë si të sërë republike, gjithësësi. Por, mund të kryojre thonë në cilën ullemi në një tavullim për një marveshje përfundimtare pak si tranzicione të gjata dhe dveqare. Keni parasyshë, marveshja franco gjermane e ofruar, e refuzuar nga të dyja palet, ka dyja palet është e refuzume, ne kemi qef me thonë që e ka refuzu Serbia, e tjera, tjera, po edhe ne kemi, kemi pasi një marveshje me probleme dhe sfida. Ka të qenë marveshje kalimtare, pro si mund gjem një gjut për e cila nama neve në dhetë vitet ardhshme, në situatë të një me thonë kohabitimi, pa fërkime, e pas 10 vitesh, kër vje koha e bashkimit evropian, të ullim edhe një herë dhe të shojmë si e zgjidhim këtë qështje. Kjo për Republikën e Kosovës është kohë, jashtë zakonisht e gjatë me një kosto shumë të malë dhe për zhvillim, e gjithë si edhe për mirëmbajtjën e këtune temave ultranacionaliste e turbofolk politikës, të cilën e kemi tashë e sa në Kosovë, dhe jo edhe pa fajtimi.